Nderuar mysafer, mirë se keni ardhur në Ramjanin e Bukur. Nderuari kryetari komunës së Vitis, zotri Sokol Haliti, me antarët e qeverisjes komunale. Pjestar të gjukatës komunale. Pjestar të policisë Kosovës. Të nderuar kryetar të fshatrave të komunës së Vitis që jeni prezent. Të medjave të shkruara dhe elektronike. Ju qytetarë të Ramjanit, si dhe të gjithë të praneshëm të tjerë të këtij përurimi. Në emër të Këshillit të Fshatit dhe qytetarëve të Ramjanit, ju përshëndesim përzemërsisht dhe ju dëshirojmë mirëseardhje në përurimin e rrethojës së shkollës tonë. Deri më tani në fshatin tonë janë bërë punë dhe përparime në shumë aspekte. Në mënyrë që kjo të arrihet, është dashur punë dhe përkushtim i madh nga të gjithë qytetarët e fshatit tonë. Kurse rol të madh në këtë punë dhe përparime, kanë dhënë edhe bashkat detarët tonë që gjendën në botën e jashtme, të cilët meritojnë respekt dhe falenderim të veçantë nga fshati Ramjan. Andaj, ju mërgjimtar, ju falenderojmë nga zemra për ndihmën dhe për krahjen tuaj që na japni në çdo aspekt. Faleminderit bashkat detarë. Në kuadër të shumë projekteve që janë zhvilluar deri më këtani, këtë vetë në fshatin tonë është punuar me zel dhe për kushtim të madhë në realizimin e projektit shumë domethënës për rregullimin e rrethojës së oborrit të shkollës së fshatit tonë. Andaj lidhur me realizimin e këtij projekti dhe një histori të fshatit, pak më gjerësisht do të na njoftoj kryetari i fshatrit, zotri Kadri Ismaili. Ftojmë kryetarin e fshatit ta merr fjalën. Mirëdita të gjithëve, unë ju përshëndes nga zemra për pjesëmarrjen e juve. I nderuar kryetari i komunës së Vitis, zotri Sokol Haliti, me bashkëpunëtorë, të nderuar kolegë kryetar të fshatrave të komunës së Vitis dhe të nderuar mysafir dhe ju qytetarë të Ramjanit. Fshati Ramjan shtrihet në verin lindje të komunës së Vitis me sipërfaqe 663 hektar, me 169 shtëpi, me 1293 banorë. Pasurit natyrore të këtij fshati janë toka bojësore, toka pijore dhe kullosa. Në Ramjan zhvillohen këto veprimtari, në një si bujësia, zetaria, ndërtimtaria, punë mekanike, hidraulike, elektroteknike, teknologji informative, tregti e tjerë. Ramjani tradicionalisht njihet për punë dhe aksione vullnetore. Ekonomia në këtë fshat është mesatare, duke i falenduar gurbeçorëve që përkohësisht punojnë dhe jetojnë në botën e jashtme me rreth 447 banorë. Në Zvicër jetojnë 202, në Gjermani 91, në Francë 48, në Amerikë 45, në Austri 26, në Itali 8, Norvegji 8, Belgjik 6, Sloveni 5 dhe Kumanov 4. Ndërso momentalisht studimet i vazhdojnë rreth 50 studentë të diplomuar, janë 41, ku prej tyre kemi doktorat shkence, vepruar ushtarak, mjek, inxhiner, ekonomista, jurista e të tjerë. Për 15 vitet e fundit, Ramjani realizoi 5 projekte madhore. Në vitin 97, me vetë iniciativë filloi ndërtimin e shkollës fillore në fshat që sot në këtë shkollë vijojnë 245 nxënës. Pastaj ndërtoi xhaminë e fshatit, fillim e mbarim me mjeteve tanoke dhe punë vullnetore. Pas luftës investoi edhe në asfaltimin e rrugës në tërë fshatin, participoi edhe me kanalizimin e fshatit, si dhe në rregullimin e porçeve. Ku vlen të përmendet që në pranverën e këtij viti, me një organizim të mirëfillt në vendin e quajtur Bagdad, arritëm ta zhdukim deponinë më të egër në komunën Tur, duke shndruar atën në sipërfaqe të gjelbërt, ku edhe u mbjellën 250 fitone pish të llojit hërmëç. Edhe këtë projekt e financuan qytetarët e Ramjanit me vlerë prej 800 euro, si edhe komuna ndihmoi këtë projekt me vlerë prej 250 euro. Do me thonë, kostoja e përgjithshme e këti projektit ishte 1050 euro. Ndërsa tani gjatë të viti, duke e zgjedhur si prioritet projektin për rrethojën e oborrit të shkollës, projekti cili u financuan nga komuna e Vitis për 267 metra rrethoj me vlerë prej 10.000 euro. Në këtë projekt participuan edhe qytetarët e fshatit Ramjan, për mundimin dhe vazhdimin e pjesës së mbetur prej 14 metra, si dhe rregullimin e parkut pranë shkollës që është pjesë e saj.
Vlera e cila kushtoi 3.000 nga qytetarët e gjithë projekti arriti vlerën e përgjithshme prej 13.000. Edhe këtë herë, si gjithmonë, ata që në ndihmuan më së shumti janë bashkëqytetarët së bashku me bizneset private të fshatit tonë, të cilët falenderojmë përzemërsisht. Falenderojmë kryetarin e fshatit për këtë njoftim lidhur me historinë dhe të arriturat e fshatit për këtë vit. Kurse në vazhdim ftojmë kryetarin e komunës së Vitis, zotëri Sokol Haliti, për një fjalë rasti. Të respektuar qytetar të fshatit Ramjan, i nderuar i këshilli i fshatit bashkë me kryetarin e fshatit, të nderuar përfaqësues partive politike të nëndegës Ramjanit, gjitha partive që ne prezant, i nderuar zënjusha këshilltore kuvendit komunal që e prezant, ju më të vjetër që jeni dhe ju rini e mrekullueshme Ramjanit, nderuar antor të qeverisë komunale që ne prezant, të tjerë kryetor të këshillave fshatnave që ne prezant, që po ju shoh prezant, drejtori shkollës aktualisht dhe gjithë pranishmit e tjerë. Vërtet jam entuziazmum dhe ky entuziazëm rrjedh nga puna e mrekullueshme juve që kemi bën, edhe pse kum përcjell ritmin e punës, vërtet nuk e kum besu që keni me bën një punë vërtet kaq shpejt, kaq të mrekullueshme çfarë pasni bën ditëve të punës të fundit, se sigurisht dinamikën e keni shtu dhe finalizimi që ka i mrekullueshëm vërtet. Prandaj ky entuziazëm bashkë me qeverinë komunale besoj që të gjithë e kemi dhe ne jemi këtu jo për të lavdruar vetë, për shkak se ne e kemi obligim edhe bërë si institucion e minimum, sidomos me punu me këshillat e fshatnave dhe me fshatnat që vërtet janë aksioniste dhe kanë entuziazëm vetë me punu, kanë invencion vetë, si që fshati Ramjan, që shpesh, shumë shpesh na bjen këtu me entuziazëm në punën e vetë, natyresht me iniciativën e vetë. Ky kreativitet që po tregoni ju, dhe kjo ndim, ky përkushtim, natyresht që qeverinë komunale dhe kryetorin e bie sa herë që ju dëshërënin fshatin Ramjan. Prandaj po vi shpesh, për arsye se keni punu shumë për porkun, keni punu shumë mrekullueshëm për varrezat, e përmend xhamin e shkollën që janë projekte me financimin e ju më herët, keni punu pastrimin e ambientit dhe largimin asaj deponie marramanse të dëmshme që ka qenë këtu në kufi me ferizojin. Faktikisht ku unë mendoj që pjesa e ferizojit e ka ullë bërdukën edhe më shumë se vitinja, dhe vërtet kemi intervenu shkëlqyshëm atë. Natyresht roli komunës ka qenë atë, se edhe njerë për thamë komunës që u dhejtë që unë institucionet komunale të neshme janë pranë qytetarëve aksionistë, pranë shotërave që kanë aksione, që kanë invencion, që duhet me punu, dhe këtu e thamë publikisht. Ne do t'jemi pranë atyre që dëshirojnë me punu, pa harru dhe të tjerë natyresht, por me projekte që kemi planifikim rutinur. Por projekte pa parashikume, bëjmë me ata që dëshirojnë me punu. Prandaj Ramjani është një i tillë dhe me Ramjan do të punojmë. Unë kam edhe lojme të mira sot, po i thamë, ho, ptas për shkak se ndikimi juën tash është edhe më i madh nivelin qendror. Prandaj shumë shpejt do ta kemi fillimin e punimeve edhe në magjistrale. S'po thamë nesër, vetëm pas nesër sigurisht. Sigurisht do të kemi fillimet e punime magjistrale Ferizaj Kllokët. Ju them hoptas pas krimit qeverisë së re, nivel qendror, por i premtem që më ka bërë ka qenë magjistrala Gërlis Kllokët. Dhe unë kum gull kom, i kum thonë ju. Për shkak se konfiguracioni gjeografik i Vitinjës është ja atill që për sket magjistraleve, dy magjistraleve shtrimi si. Dhe i kum thonë nëse i banit e dyjat, mirë nëse ju e lënë edhe këto për vitin ashtë. Pak me shako dhe shumë seriozisht. Prandaj ku më arrit që të dyat, do të thotë dhe ministri ka miratu të dyat. Është një vlerë vërtet e madhe, ky rivitalizim ka qenë vërtet i nevojshëm, do ta përrojmë shpejt dhe tash po ju them që propozimi im i djeshëm për fillimin e punimeve për magjistralën Ferizaj Kllokët ka qenë me ministrin e fshatit Ramjan. Arsye pse i thash më herët, po janë edhe sot të tjera që do të shikojmë çka mundim do të natyrisht me bëllë punë të mira të tjera shtes, që besoj se do t'i bëjmë bashkërisht, në bashkëpunim me këshillin e fshatit, edhe me fshatat të tjera, se është Latina me Dardaninë këtu, kemi një numër të madh banorëve të Vitinjës, në fshat i ri, është pozhëroni e tjera. Do të bashkëpunojmë bashkë, do të njoftoni. Por unë për njëftoj sot e di që edhe kadriju edhe imriju ju ka njëftu, edhe këshiltore që ne dhe të bëjmë edhe rrugën bujësore që dhe të lidhë Ramjonin, fatikisht e kemi meratu Ramjonin mes Latinën e jepër me. Këtu,
do të punojmë edhe në projekte tjera interaktive që do të lidhin Shodnat, po në këtë rast jemi në Shodin në Ramjan. Unë e kam një falëndërim të veçantë për ata që vërtet po na ndihmojnë, na kanë ndihmuar edhe në shtet formem, po na ndihmojnë edhe në shtet ndërtim. Vërtet i kam quajt shajt. Përveç dëshmorëve dhe institucioneve, kategoria e shajt është janë mërgota ju, ne mrekullueshme. Kategoria shajt edhe mrekullueshme është edhe mërgota Ramionit me kontributet e veta që po vjen, jo vetëm me remitancat për familjet e veta, jo vetëm me bizneset që vërtet pin kuadrojnë familjor të vetë dhe rrethin në përpun, gjenerin punësimet dhe tyra këtu, por edhe me investimet direkte që bubojnë në përvendbanimet e ndryshme në komunë. Së fundi, për mërgotën e Ramionit dhe kam një informot për ata që s'kanë qenë prezant, se qeveria komunale së fundi, naturisht ku vendi komunal me propozimin e qeveries komunale dhe timin sekretor, e ka bërë emërtimin e shëtitorës me amnin mërgjimtorët, në qenë respekti, për gjithë ato që kanë tërgu mërgjimtorët 20 vitet e fundit. E keni atë bëshkrem, atë plakot në vitin të ura e re që është kriju, dhe të vazhdojmë atë shëtitore dhe jemi të gatshëm. Dhe horizontale janë ju fshotrat që natyrisht shambujt e miri për dëni të njëni tjetër. I ftoj fshotat e tjerë, kretorët e fshotat që janë prezant, të mërë një aksione punuse, kësisui si fshoti më i bukur që zgjedhë më i sukseshëm me merit fshoti Ramjan. Ju lutëm dhe komunat dhe tjetë të ofër. Komunat dhe... Prandaj aksione dhe më të vogla dhe morja me gjërat më temta e ndërtën konglomerotin. Ndërtën edhe në fshat, ndërtën edhe në qytet. Ne do të vazhdojmë të punojmë bashkë. Unë ju përgëzoj, po mbi gjitha ju dëshiroj shëndet e suksesin të ardhmen. Faleminderit për ftesën, urime. Falenderojmë kryetarin e komunës për këto fjalë të mira dhe inspiruese. Një herit gjithashtu e falenderojmë për mbështetjen e tij dhe të kuvendit komunal. Të nderuar mysafir, nëse dikush nga ju dëshiron ta marrë fjalën për ndonjë përshëndetje, mund të urdhëroni. Përshëndetje për të gjithë. E nderuara kryesi komunale, i nderuar kryetar zotri Sokol Haliti, të dashur mërgjimtar, të nderuar bashkëvendas të mi. Ndjej privilegj që për herë të dy të jem para jush. Por, së pari do doja të falemderoj kryetarin për njoftimin që sa po e bëri. Njoftimi cili do duhet të ishte përgjësia imja, mirë po me që nuk kam pasur as një rast të jem prezentu para publikut, do doja të falemderoj. Si dhe do doja të bëj një loj falemderimi spontan për gjithë juve bashkëvendas të mi për punën e deri tanishme që keni bërë, duke ju përgëzuar për rrethojën që e keni bërë në vendosje në rrethojës në shkollën tonë, dhe doja të ju uroj sukseset e më të tjeshme, pasi që e dim që arsimi është shtylla kyqe e një shteti. Faleminderit. Pas gjithë kësoj që u tha deri më tani, ashtu si është punuar me përkushtim dhe vullnet të plot, tani kemi arritur në pikën ku edhe kishim qëllimin tonë që nga fillimi këti projekti. E ajo është përurimi rrethojës së oborrit të shkollës sonë. Andaj, me këtë rast, ftojmë kryetarin e komunës, zotri Sokol Haliti. Nga qytetarët e Ramionit. Ju faleminderit të gjithëve për pjesëmarrjen e përkohën që keni gjetur që ta ndani me ne këtë gëzim.